Dhe prandaj them eficienca me cilën shkoi nga padrejtësia në padrejtësi, me një ritëm dhe një shpejtësi të jashtëzakonshme, ishte thellësisht mbretëlënëse. Dhe për këtë them, nuk e di si do të ishte vendimi i tyre nëse do t'i shkoja në sy dhe do t'ju kujtoja pikërisht këto skenare. Edhe ndoshta do t'ju kujtoja edhe faktin që nesër mund të jenë ata viktimë e kësaj padrejtësie. Nesër dikush ju jap vetëm një shembull prej punës që kam pasur, kryetari i Bashkisë Medellинit, u rrëmbye nga një organizatë terroriste FARC. Dhe pastaj u plasi si mod që po të rrëmbesh një kryetar bashkie, krijohen zgjedhje dhe pastaj mund ndoshta të vësh atë që do të tillë nëse s'ja qellove me atë që rrëmbeve. Pra hapet një precedent që mund të shkojë në fantazi nga më ekstreme deri ke padrejtësia që është rastim konkret. Faleminderit. Në lidhje me të drejtën e Zotit Veliaj për të njoftuar, për t'i dhënë të gjitha atë dispozicion.